Kush do të jenë banorët e tjerë të Big Brother VIP 2? Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Edicioni i parë i Big Brother VIP u kthye padyshim në një nga emisionet më të ndjekur dhe të komentuar, i drejtuar nga Arbana Osmani, pjesë e shtëpis më të famshme, ndryshe nga ertë tjera ishin persona VIP të skenës shqiptare. Dhe me sa duket, Top Channel do të vazhdoj me traditën pasi Lori Hoxha e ka konfirmuar këtë. Ajo lajmëroi se edicioni 2 do të vijë në dhjetor, përsëri pas kupës së botës. Por pas këtij lajmi, menjëherë ka nisur aludime se kush do të jenë banorët e ardhshëm të shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Sipas burimeve të iconstyle.al, Alexia Peleshi është një ndër emrat e konfirmuar tashmë që do të jetë pjesë e këtij formati televiziv. Ndërkohë që aludohen dhe disa emra të tjerë, si për shembull ai Blerim Destanit, i cili u pa në shoqërinë Arbana Osmanit së fundmi. Shumë personazhe të njohur kanë marrë një ftesë si Era Istrefi, Kevina Kthjella, Oriola Marashi, Sara Hoxha, por që për shkak të angazhimeve të ndryshme kanë dhënë përgjigje negative ose jo akoma përfundimtare. Ndërkohë, disa personazhe kanë qenë mjaftë prerë në përgjigjet e tyre, si Fioralba Ponari, e cila ka refuzuar ftesën për të qenë pjesë e Big Brother 2. Vetë moderatorja ka shpjeguar në rrjetet sociale se ajo është shumë e angazhuar dhe aktive në përditshmërinë e saj për të marrë pjesë. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.